Jemi rikthyer sërish në studio dhe padyshim do vjen flasim për atë çfarë pritet të ndodh. Të martën, por mbi gjitha pas të martës, dhe kam ngacit kem Zotin Fatbart Kadilli, ish kandidat për kremën e Partisë Demokratike. Zotin Kadilli, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkuat. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën, është gjithmonë kënaqësi. Po ashtu kemi edhe kolegun Albi Xhunga në lidhje Skype. Albi, përshëndetje, mirëmëngjes dhe ty aty në Bruksel. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Atë Albi, me lehen të bërim me Zotin Kadilli sepse ne jemi gazetarë dhe të dy do bëjmë pyetje për Zotin Kadilli. Zoti Kadilli, çfarë ndodh të martën me Partinë Demokratike? Me opozitën, me kauzën, me berishizmin? Nuk besoj se ka një përcaktim të madh nga e marta në vetvete, sepse edhe nuk mund ta paregjykojmë vendimin e gjykatës. Vendimi i gjykatës mund ta rrëzojë kërkesën e prokurorisë, mund ta miratojë siç është, mund edhe ta rëndojë. Por kjo pak gjë do të ketë në dinamikën politike. Dinamika politike e asaj që është foltoria dhe që u ngrit në bujën e rithemelimit, dinamika e saj politike, e saj lvizje politike është rënje e përshpejtuar. Është shpejtuar ritmi i rënjes rithemelimit nga një projekt politik ku shumë njerëz blatuan shpresat e tyre duke menduar që po rindërtonin Partinë Demokratike në thelb. Këta njerëz pan që po rindërtohet kulla, bunkeri i Zotit Berisha dhe i familjes së Zotit Berisha, të interesave të një individi dhe të familjes tij. Dhe kur një forcë politike identifikohet me individin, ajo mbaron dhe shuan arsyet pse ekziston politikisht. Pra nuk ekziston më politikisht. Është një gërmall që do vi duke u rënuar dita ditës. 27-a mund të ndikoj për të arritur diçka më shumë atë që quhet nxitimi i shpejtësisë rënëse, ose mund ta frenojnë diçka, nuk ka asnjë rëndësi. Ajo forcë politike po shuhet drejt një grupi që i ri nga mbrapa liderit. Do të thotë, vendimi Berisha për mos respektuar asnjë vendim gjykatës, si duket. Dhe a mund të jetë gjithmonë supozojmë që duhet vendimi arrestin në shtëpi të pranuar kërkesa e SPAK-ut. Edhe në këtë rast Berisha ndoshta nuk e zbaton këtë vendim, pra. Qëndrimi i Berishës për mos zbatuar vendimin e gjykatës. Berisha ka krijuar, sepse ju e njihni nga afër dhe dini shumë mirë se si mendon Berisha. Berisha, sistemi i tij mendor në politik, jo njerëzor, është krijimi i mitit. E ka krijuar mitin e njeriu të ndershëm, e njeriu të fort, e njeriu që gëzon mbështetje, e njeriu të pagabushëm, e njeriu që punon më shumë se çdo kush dhe mban mend çdo gjë më shumë se çdo kush etj etj. Të gjitha këto janë mite, nuk janë vërteta asnjë nga këto. Mite, sepse mitet kur vjen momenti me të verifikohen, Berisha gjithmonë shmanget. I shmanget verifikimit të mitit të ndershmërisë tij me drejtësinë, se ndershmërinë e tij nuk e miratojmë apo e refuzojmë ne individualisht. E ka gjykata në dorë, refuzon t'i nënshtrohet. Njëriu të shtetarit refuzon t'i nënshtrohet shtetit, sepse i bie miti. Refuzon t'i nënshtrohet matjes së votës, sepse bie miti që e ka apo se ka mbështetjen. Unë po kujtoj diçka, një detaj. Në 2021, unë nda partia në dy kuvende. Unë isha i vetmi që shkova në dy kuvendet, ballafaqova idetë mia me demokratët, jo me leadershipin, që i organizonte takimet, kuvendet. Kishte shumë mbështetës të Zotit Berisha që i kërkonin me këmbgulje që të shkonin dhe të merrnin pjesë ke kuvendi që organizonte Zoti Basha dhe ta mundin me votë Zotin Basha atje. Refuzimi i Zotit Berisha i qenë kategorik sepse nuk pranonte dot ti matej, ti verifikohej mbështetja brenda partisë. Sepse nuk ka hyrë kur në një sallë kur nuk e ka ditur që 95% e tyre e duar trokasin dhe 5% e tjerë e duar trokasin nga frika këtyre 95 tjerë. Okay. Pra mitet do vi një ditë që verifikohen. Realiteti politik i çfarë ka ndodhur me opozitën, sot po bën verifikimin e kujdo. Verifikimin e të vërtetës që thot secili, e sjelljes politike të secilit dhe projektit politik të secilit. Okej. Okay. Albi, do të dalësh edhe me ty në këto dy pika, pra çfarë ndodh me opozitën, me rithemelimin pas të martës, duke marrë mirëqen ose duke supozuar që nuk bëjmë gabim nëse supozojmë që gjykata do pranojë kërkesën e SPAK-ut, sepse kështu ka ndodhur gjithmonë. Kështu që nuk bëjmë në një mëkat të madh, në 99% rasteve kështu ka funksionuar. Pra çfarë ndodh me rithemelimin dhe me Sali Berishën pas martës? Atëherë thimi, unë nuk kam ndërmend të hyj debatit në nivelin juridik. Po, janë juristë, flasim në aspektin politik. Në aspektin politik patjetër. Domethënë gjithçka unë mund të them është se Zoti Berisha tashmë është futur në atë korsi, në ato shina,
që të çojmë drejt një verdikti final të drejtësisë për çfarë ka bërë ai në përgjatë qeverisjeve të tij. Pa i paragjykuar, domethënë hetimet, gjykimet, vendimet në finale, por domethënë ai është futur në këtë korsi dhe unë e shoh të pamundur që ai të dalë të devijojë prej saj. Më ndërroj që vëmendje një frazë e Zotit Kadilli, i cili e konsideroi, domethënë këtë ndërmarrje politike të Zotit Berisha, që mbas përjashtimit nga Partia Demokratike deri tani si një projekt politik. Më thënë, në konceptin tim, projekt politik në fakt është diçka tjetër. Në më thënë, unë nuk mund të konsideroj projekt politik dëshirën për të rëzuar një qeveri, dhe dëshirën për të rëzuar një lider partia dhe për të marë partien. Në më thënë, që të kemi të bëjmë një projekt politik, duhen disa komponente. Në më thënë, në fakt kjo është forma se si ka bërë politikë gjithë jetën e ti dhe gjithë karjerën e ti, Zoti Berisha. Në më thënë, mungesa e sinceritetit e karakterizant. Zoti Berisha në thotë që është kundra Edi Ramës, por nuk në thotë se çfarë do të bëjë ai me pushtetin. Zoti Berisha në thotë se do të bëjë revolucion, pa në thënë se do të në ofrojë bota e re. Do më thëmë, bota e re, nesërme, në basë revolucionit imaginarë të Zotit Berisha, për shumë, do tjetë një bot mes pak, apo pas kap? Do tjetë një bot me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, apo do tjetë një bot ku imperialistët anglo-amerikan duhet shporën nga Shqipëria? Në thëmë, të janë pyetjet vështira për Zotit Berisha, njësë nga pozita ku e i gjëndat. Ka dhe një fenomen në thimi, do më thënë një braktisje totale të këti lideri 32-33 vjeqarë nga mbështetësit e ti, do më thënë, që është përtej asaj që ne kishim imaginuar. Taj sa unë kam filluar të mendoj, mos ndoshta drejtësia e apo qoftë dhe amerikanët që mbështesin përdorin do një inteligencë artificiale për të pritur pikër më të dobët të mundshme të këti lideri politikë dhe për të goditur penalisht. Në më thënë kodës, sot me kjo është e mundë. Sot e këtë i këtë i ka një ndërhyrje, po. Në mbarova, kam dhe dy fjali. Pa tjetër, oke, pa tjetër. Vetëm edhe dy fjali. Atëherë, sinceriteti, sepse mua këm duket pika kyqe për të kuptuar, politikisht, Zotin Berisha, lëvizjet e ti politike dhe juridike. Atëherë, Zotin Berisha pretendon se a i pogoditet, nga që opozita e ti e furishme, po e vë shumë në vështirësi që dhe rinë në tonë, dhe Edi Rama nuk do opozit. Kjo është njëra pjesë e rëfini. Pjesa tjetër është që Zoti Berisha del dhe proteston në fakt, jo sepse po goditet juridikisht, por për të drejtat kushtetuese të opozitës. Një për dreqje e mori, cila është ajo opozit në planetin tokë, së cilës me urdhër politik, po i burgosin liderin, familjarët e liderit, po i grabisin pasurin, dhe kjo opozit, do me thëmë, duke pasur gjithë të motive, jo vetëm për dalë për bërë protest, po madhe për dalë për bërë revolt, deri në revolt të armatosur. Kjo opozit në obëga me rakë për komisionet parlamentare, dhe këtu vim ke komisionet parlamentare që të mbyllë, do me thëmë, unë jam kundra kriimit të komisionet e parlamentare në këto momente. Madhe unë mendoj se Zoti Berisha këtu përfitonë, dhe nga një farë kompleksi që ka pjesa tjetër opozitës, ose le ta themi Partia Demokratike Zyrtare, që për të dukur si opozit dhe ajo bënë si kur i do komisionet e timore. Dhe, një sekundë të mjenë bjullat, lukën të mbjullë të logikë. Atëherë, çfarë kuptimi ka që disa zyrtarë të korruptuar të shtetit shqiptarë, të vinë dhe të japin llogari në përmjet komisioneve parlamentare, këti mekanizme që jepet zakonisht si garanci opozitës, kur në parlamentin e Shqipërisë, do me thëmë, ne kemi një pengmarit opozitës, parlamenti në pjesën opozitare të ti dominohet, do kemi rastrasin më vonë për këtë, por dominohet nga Zoti Berisha, dhe këto komisione parlamentare, çfarë do të kishin si produkt? Do të kishin si produkt disa të korruptuar nga pushteti që japin llogari të super korruptuarit nga opozita.
Do më thënë, qëllimi komisioneve parlamentare nuk është që të korruptuarit të japin llogaritë okay. njëri tjetrit. Prandaj kemi edhe këtë mungesë për krahje ndërkombëtare për krijimin e komisioneve parlamentare, sepse do ishte një maskaradë e shëmtuar që të korruptuarit të japin llogaritë tek njëri tjetri. Po, zoti Gatile. E parë që kishin ndonjë kështu një ndërhyrje më tepër për sqarim. Nuk thash dhe nuk kam besuar kur që rithemelimi ishte një projekt politik. Ishte një projekt individual, por shumë njerëz e besuan si projekt politik. Shumë kolegë të mi kanë besuar që duke u bashkuar zotit Berisha do hapnin Partinë Demokratike, madje edhe mbështetës që mua më kanë votuar dhe më kanë mbështetur gjatë fushatës për kryetar, besonin sepse të shihnin tezat manifestit tim politik për ringritjen e opozitës, i shikonin të artikuluara nga Berisha dhe thoshin pse jo? Pse jo po? Sepse ju dukej sikur ky ishte qëllimi i tij. Kam qenë shumë i qartë atëherë, jam edhe sot, nuk ka dal nga shtëpia dhe një herë për të bërë PD-n, ka dal për hallet e shtëpisë vet. Ata që besuan sot nuk kanë më alibi politike për të thënë që jemi një projekt politik. Dikur e kishin, sepse retorika politike ishte e tillë. Sot ka mbaruar retorika, është verifikuar fakti. Fakti është atje. Në qoftë se e bën një kuvend në datën 11 për të hequr Lulzim Bashën dhe për të cilë Sali Berishën, kjo e qenë fraza ime, ju sot keni dështuar në mundësinë që keni. E kam thënë atëherë, jo më sot. Dhe sot ata e din fare mirë që jo vetëm që nuk kam më rrëzim të kryetarokracisë, që ka qenë sfida dhe betejë ime e parë si kandidat për kryetar partije, nuk duhet ketë më kryetarokraci, por tu kemi tani familjokraci. Se kryetarokracia është bërë e trashgushme. Ajo nga Parti Demokratike që donë të taquen dhe zotë Berisha, u shëndrua në Partia Berisha, tashmë dhe e trashgushme në familje. Mund të vi nesër dhe brezit tret ta pretendoj. Pra nuk ka të bëj me projekt politik. Këtë duhet të risqaroja. Sa i përket zhvillimeve të saj opozite, në të dy krahët, njëra e mpirë dhe e kompleksuar, si shë thamë drejt, zotë Gjunga, shumë e kompleksuar, shumë inaktive, pa vetbesim për përgjegjësitë që ka marrë. Tjetra e kapur në kurthin e llogarive të gabuara. Pjesa tjetër, se bëri llogariu duk sikur ishte më i fortë ky krau dhe lvizi ndroi komplet vetëm për arsye llogarish. Parime nuk ekzistojnë në betejën politike të tyre. Berisha po e tham individuale, kjo opozitë është shumë e vjetruar. Dhe vjetërsia e kësaj opozite ka një kosto të madhe për shqiptarët, se o bën të ri Edi Ramën. Përball vjetërsisë së opozitës rinohet Edi Rama. Ndërkohë opozita ka detyrë të cilë diçka më të rëndë se qeveria, se pushteti. Në qoftë se pushteti ka cene, ka defekte, opozita ka detyrën të sjellë të propozime. Opozita ka detyrën të kapërcej çdo kush vetveten. Edhe ato llogarit meskine, a do jem apo jo deputet, apo ku do jemi kandiduar, apo do ndryshoj ky sistem zgjedhor dhe duke u futur këtej apo andej më ecën karriera. Për çfarë i duhet karriera? Un kam kolega, ty janë deputet. Po. Juve nuk e mbani mend emrin. Po, për së vërtet, ka plot. Ndërkohë, nga dyja krahët. Patjetër. Ndërkohë ka njerëz që s'kan mandat deputeti, por prodhojnë argument politik, prodhojnë propozim politik. Dhe politika është e dobishme për qytetarët, kur ai që merr përsi për të bëj politik, propozon diçka që qytetarëve i vjen mbar ta dëgjojnë. Kjo është sfida e opozitarizmit sot. Jo ndjekja e udhëheqësve, po ndjekja e parimeve të cilat të çojnë ke një projekt i ri opozitar. Albi, në fakt se duhet pyetja edhe më parë për shkak të argumentit shumë interesant që artikulove, duhet pyetja për atë të bëri faktin që Berisha nuk respekton vendimet e gjykatave. Nuk respekton këtë vendim, nuk është përballur asnjë me gjykatën. E vetme gjykatë që përballet Berisha është në Paris me Blinkenin, por është tjetër histori ajo. Ndërkohë jo, një sekondë, se kam një lajm për ty këtu. Po. Sinqerisht, më thonë, në kisha harruar këtë histori, por dëgjova përgjatë një, dhe me thonë, se këto daljet publike të Zotit Berisha, dhe me thonë, kanë shkuar në kufit e ndotjes akustike, biset me gazetarët, konferencë për shtyë, deklaratë, po t'ju ndërë... A dhe kështë dhe komtarë, sot nuk gjenë, në orën 12, nuk gjenë politikan në planetin tokë, të qasi, sa gjusë për Zotit Berisha. Në më thënë, me gjithë se flet dhe nuk arrim të t'japi një ofertë politike, ose nuk do, nuk i volit, nuk kam është të ofroj. Zoti Berisha, për shëmbull, ka harruar, do thonjë sa të atërgojnë se qëfar ndodhi ma të gjyqin Paris. Unë e kisha harruar, po një gazetare pyeti dhe Zoti Berisha i tha që ai gjyq vazhdo në rrugën e ti. Po?
Ndërkohë që në datën 1 korrik të vitit 2022, një vit e gjysmë më parë, gjykata e Parisit ka shpallur mos kompetencën për sa i përket gjykimit të sekretarit amerikan të shtetit zotit Antony Blinken për shkitje. Një sekond, Albi, ta kuptojmë pak tash, se ky është lajm. Pra ti po thua që në datë 1 korrik të vitit 2022, gjykata e Parisit ka mbyllur çështjen? Ka shpallur mos kompetencën. Pra se ka marrë përsipër të shyrë. Se ka marrë përsipër. Nuk e në background juridik. Nuk e merr përsipër se nuk është fusha ime, nuk është çështja ime, nuk janë subjekte të kompetencës time ligjore, e thën thjesht. Pra nuk ka gjyq. Nuk ka gjyq, po Berisha thotë që ka. Timi. Albi, unë Albi beso se kam kolegë gazetar predispozuar më shumë beso një kolegë gazetar se sa një politikan. Pra, okay, pra që nga korriku i që nga korriku 2022 nuk kam le të merri mua në gjyq për shpifjet time. Okay. Pra nga një korriku 2022 nuk ka gjyq në Paris. Nuk ka gjyq në Paris. Nga korriku, nga një korriku i vitit 2022, se të thënë ndryshe, një vit e gjysmë më parë, gjykata e Parisit ka shpallur mos kompetencën. Timi, gjykata e Parisit është një gjykatë lokale. Do të thënë, zoti Berisha, unë nuk e di pse u lodh shkoj deri në Paris, unë shkonte në Mamurra se ta bënte patin, dhe ishte një të gjë. Do të thënë, një gjykatë lokale, ti kërkosh të gjykoj numrin 2 të pushtetit në Amerikë. A, zëtë gati, një sekundë, se kërë lajmë, në devjoj pak biseta, ndoshta me të lajmë, do të fokusohem pak, si person me background është e qartë ajo ligjore dinë shumë mirë tashmë pse Berisha nga kurriku 2022 ende artikulon këtë gjë gjyqi Parisit me Blinken sepse ajo që tha me drejt zoti Xhungër ato që është një invadim i hapësirës mediatike. Një nga teknikat që përdoret për të manipuluar ose për të mbajtur në presion opinionin është që dil çdo ditë dhe krijoj një ngjarje çfarë do qoftë ajo. Qoftë edhe e shëmtuar, mjafton që fokusi, kamerat, projektorët jenë tek ty. Kjo është strategjia mediatike që bën që lajmi i para një viti e gjysmë të duket lajm sot. Në fakt është para një viti e gjysmë. Por invadimi, pushtimi, zaptimi. I hapësirës mediatike e bën të. Po, Albi. Këtë lajmë, normalisht e duhet të në kishtë të dhënë zoti Berisha. Po. Sepse, kur ajo gjykat ka marrë këtë vendim, janë njoftuar avokatët e zoti Berisha dhe përjedhoj edhe zoti Berisha. Po me sa duke, do me thërë me gjithë në gjare që pëndodhin do këtë arruar. Oke, po zoti Gatit, ndje se ishë tjesh... Jo, lajmi është shpalur dhe në atë kohë, në kujtoj. Mediat e kanë thënë. Jo, ka qenë Albi Xhunga, duhet ta dua të them. Jo, nuk e kam bënë korrik, unë nuk mbaj më. Po Albi se dhe në atë kohë kemi qenë bashk, vitem disa vite më parë në një tjetër televizion. Dhe ti po, ka qenë me Albin atë kohë. Kështu që unë besoj Albin sepse ka sjellë lajmin atë ka pasur kontakt me gjykatën, po. Zoti Gadilli më ndiqe kronologjinë e historisë. Zoti Berisha pa ditë zotin Antony Blinken në gjykatën e Parisit. Dhe kjo në fillimet e foltoreve, kjo ishte vetëm kartë që tunte, që për mua kanë shpifur dhe unë jam gjysh tani, do me thënë, kjo çështje do të zgjidhet juridikisht. Në bas pak kohësh, zoti Berisha, nuk e di për qëllime e bëri këtë, do me thënë, deklaroj se gjykatësi i Parisit, do me thënë, gjykatësi në trajtën e shuarës, kur ishte një gjykatës që kishte emër që da, dije se kush ishte. Ka pranuar padinë e Sali Berishës ndaj Antony Blinkenit. Dhe mua kjo më duk shumë e pabesueshme, do të thënë. Okej, një politikan i rëndësishëm e deklaron publikisht, por ishte megjithatë shumë e pabesueshme që një gjykatë lokale të merrte përsipër një gjykim tillë. Dhe unë kontaktoj gjykatën, dhe më vjen përgjigje. Do të thënë, dosja thjesht ishte protokolluar. Nuk ishte asnjë vendim, do të thënë, që kjo dosje ishte pranuar nga gjykata e Parisit. Dhe më thënë, kjo është e çfarë ka ndodhur atëherë. Ndërkohë që pak më vonë gjykata nuk e ka pranuar dosjen. Ka shpallur mos kompetencë. Dhe kjo ka ndodhur një vit e gjysmë më parë. Dhe përgjatë këtij një viti e gjysmë, zoti Berisha nuk e ka gjetur kohën të na thotë që ai gjykim atje mbaroi. Sepse ai gjykatë nuk e ka këtë kompetencë. Okej. Kjo ishte kronologjia për të lajmë që na solli Albi Xhunga. Albi, faleminderit që zgjodhe këtë studio për ta bërë këtë, për ta thënë të lajmë. Por doja dile aty Albi, në fakt sepse më ndisa pyetjen për diçka tjetër, por ky zhvillim natyror që vëmendjen
refuzimin Berishës për të përballur me drejtsinë, pra fakti që nuk ka zbatuar vendimin, detyrim paraqitje, mendon që edhe vendimin, duke presupozuar gjithmonë që do jetë atë në shtëpi, Berisha nuk do zbatojë? Për të zbatuar fimi, Berisha do të zbatoj vendimin, sepse nga arresti me shtëpi, pastaj rrezikon burgun. Aty nuk bëhet më shaka. Por do vazhdoj të thotë që janë vendime të palishme, do më thënë, fabula shumë e thjeshtë thimi. Shpifi fillimisht sekretari Amerikanë e shtetit Antony Blinken, pastaj shpifi Home Office në Britaninë e Madhe, tani shpifi Spaku, shpifja Spaku të zhvaliduar nga dy gjykata, pastaj shpifi gjykata kushtetuese, do më thënë, nga njëri krahë kemi gjithë botën e qytetëruar dhe drejtësinë shqiptare që shpifin, dhe nga krau tjetër kemi zotin Berisha që kjo nuk para gënjen të ushtë drejtën, e kuptojmë këtë thot vetëm vërtetën. Tani edhe njerëzit zgjedhin se kujt i besojnë. Dhe këto mbledhjet që ai quan protesta, nuk e di domethën kur ndodhi fatkeqësia i Vaki, domethën ose kur kanë dasëm, një shqiptar i thjesht mbledh më shumë njerëz saq, e kupton? Okej. Okay. Duket domethën se kujt më i besojnë shqiptarët, kjo është shumë e thjeshtë. Do të gatillë. Ju përmendët pak më herët, këtu duhet ndalim në pyetjen e fundit për të diskutuar që është kthyer në një parti familjare. Dhe është parë disa herë zonja Maltesi. Në tubime, në takime në kuvend kur foli në kongres, më saktë, kur mbajti një fjalim dhe isha hera pa që dilte. Dhe ju e njihni zonjën Maltesi? Ka pasur një ambicie për të qenë kryetare e Partisë Demokratike? Duke qenë se keni qenë pjesë në stafin e afërt të Zotit Berisha, dhe e njihni shumë mirë dhe filozofinë e tij. Mund të jetë Argita Maltesi pasuesja e Zotit Berishës? Dhe në qoftë se nuk do jetë formalisht kryetare e partisë, shfaqja dhe imponimi i saj në mjediset e Partisë Demokratike është për t'ju thënë të gjithë atyre që ndjekin zotin Berisha, si në të kodin mafioz, ky është trashëgimtari, puthini dorën. Do merrni leje këtu për të bërë karrierë, për të bërë kryetar dege, për të bërë kryetar kandidat për kryetar bashkie, kandidat për deputet, për të bërë karrierë në parti. Pra tani din se cila është, si thuash, tutoria, ajo kujdestaria për të bërë karrierë, kur duan të bëjnë karrierë. Nëse do shërbeni këtu dhe nga ky person do merrni miratimin apo jo të karrierës tuaj. Kjo nuk është një gjë fort e re. Shumë karriera janë ndërtuar në këtë mënyrë. Shumë karriera janë zgjedhje të zotit Berisha mbi kriteret e tij, por shumë karriera janë ndërtuar në këtë rrugën familjare. Nuk ka nevojë për kuriozitetin e njerëzve, besoj kush e si e qysh, por e rëndësishme është që kjo tani, nëse bëhej dikur në mjedise disi më të ngushta, sot është shpallur publikisht. Sot ka marrë formë institucionale. Prandaj ajo parti është parti familjare. Nuk është më partibile, sa s'ka qenë parti tamam, nuk u bë, tentoi të ribënte partinë, nuk ribëri partinë, ribëri familjen. Okay. Albi nuk do të pyes për të, do të pyes për këtë pyetje e kam për ty dhe për zotin Kadir, Partia Demokratike. Çfarë mendon? Flasim për Partinë Demokratike, flasim për Partinë Demokratike, jo për themelimin. Atëherë Partia Demokratike, siç ne jeni dhe antarë këshillit kombëtar. Partia Demokratike, siç ne e njohim, deri në 2021-shin ajo parti nuk ekziston më. Sot ne kemi një pjesë të partisë që shkon mbas zotit Berisha, një pjesë mbas zotit Basha, ka një pjesë shumë të madhe dhe kam këmbgulur gjithmonë që është pjesa më e madhe që nuk shkon mbas askujt. As mbas zotit Bardhi, as mbas Berishës, as mbas Bashës. Deputetët nuk kanë eko elektorale as strukturë partiake. Kanë kalkulime, llogaritë e tyre për të bërë karrierë. Ju dolën gabim, vajtën u lidhën dhe u varën ke dega që po kputet dhe do bjen bashkë me degën. Por Partia Demokratike, nëse do të mbijetoj si forcë politike, duhet i japi përgjigje shqiptarëve. A është në gjendje kjo parti të shndërrohet në alternativë? Nuk ka rëndësi se kush e mban vulën, logon, kush ka më shumë apo më pak nga strukturat e Partisë Demokratike. Rëndësi ka kush i përgjigjet shqiptarëve, sepse nëse këto struktura shërbejnë dhe kanë dobi, përfitim për një politikan apo ca deputet që të kenë rrogën e deputetit, karikën e deputetit, kjo nuk ka interes për qytetarin shqiptar. Qytetari shqiptar ka interes të di kush është ai grupim, ajo forcë politike që do t'i japë përgjigje nevojave të mia. Dhe qytetari shqiptar ka nevojë për më shumë paqe,
jo për të luftë llogoresh, ka nevojë për më shumë zhvillim për këtë vend, ka nevojë për më shumë drejtësi në këtë vend, për më shumë liri, për më shumë biznes, për më shumë sukses individual, për më shumë lumturi, le ta themi thjesht. Këto nuk i jep dot përgjigje as ajo që është mbledhur si parti e vogël, as ajo që bën si rithemelimi, as ata që porin si llogaritar politik. Kemi nevojë për një projekt të ri politik dhe kjo duhet që çdo njeri që është në politikë dhe pretendon që është opozitar të përpiqet të kapërcejë mbi veten për të bashkuar me çdo grimc opozitarizmi për të prodhuar atë që kanë nevojë shqiptarët. Në të kundërt, nuk ka asnjë sukses, nuk ka asnjë shans me emër Parti Demokratike apo me emër tjetër. Albi. Atëherë, nuk e di pse më hapi në fund këtë temë shumë interesante, unë këtu do kisha debatuar me zotin Gadielli se për pjesë të tjera të bisedës jam dakord. Nuk e di, do të thëmë, mund t'jem unë naiv, por unë shikoj se në krahun e djathtë të skakerës politike, është vetëm Partia Demokratike Zyrtare ajo që ka një ofertë politike. Një ofertë politike që mund t'jetë e mirë apo e keqe, mund t'jetë shumë e diskutueshme, por ka një ofertë politike dhe qëndrime të qarta politike. Do me thonë, në rrasë se parlamentarizmi në krahun opozitar është marrë peng në Shqipëri, sepse sondazhet për shembull të Euronews Albania tregojnë se shqiptarët besojnë SPAK-un si organin, si institucionin shqiptar më të besueshëm. Shqiptarët duan më shumë drejtësi. Pjesa e deputetëve që u dhe thonë se ka marrë peng zoti Berisha janë kundër drejtësisë së re, do të thonë nuk dihet kjo përbajsen sot. Ndërkohë që pjesa zyrtare e Partisë Demokratike ka një ofertë të qartë politike. Natyrisht, do me thëmë, këtu përndodh një fenomen, një fenomen i shëmtuar, po mbahet peng parlamentarizmi në Shqipëri, me flaka danë, me tymnaj, dhe kjo bëhet sepse opozita, jo pjesë opozitës e përvajsuar nga zoti Berisha, po na bën sot opozit me fotografi. Çfarë duhet të them me këtë? Atëherë pati një tentativë për një unifikim opozitar dhe këta mblodhën në një mbledhje për të diskutuar, një pjesë të deputetëve të dalë nga Partia Demokratike dhe deputet të Partive Aleate, do më thënë Duka, Shehi, Mediu, etjerë etjerë. Dhe u bë një fotografi me 23 deputet. Bas të sajmë ledhje, pati një reagim të ambasadës Amerikane dhe të bashkimit Europian në Tiran, për të mos bashkunuar me non grata. Dhe mbledhjet e tjera ishin të përgjysmuar, do më thënë kishte firë rrugës. Ndërkohë që në kuvendin e Shqipërisë tani vizet një flaga dan, i cili na tengon të shohim realitetin dhe na tregohet edhe fotografia që u bë atëherë në fillim. Ndërkohë që sot qartësisht nuk janë më pjesë asaj iniciative politike, asnjë parti opozitare, domethënë përveç Foltorës. Nuk është Partia Zyrtare Demokratike, nuk është Partia Zotit Shehi, nuk është Partia Zotit Duka, nuk është Partia Zotit Mediu, nuk është Partia Zotit Dule, domethënë Edhe kjo, do me thëmë, ky PR mediatik e propagandë për të quajtur zotin Berisha si kryetarin e opozitës nuk ka sens politik, sepse lideri i opozitës është një term që përdoret kur kemi të bëjmë një opozitë të bashkuar. Nuk ka sot lider opozitë në Francë. Me gjithë se ka një parti që ka më shumë vota se partitë të tjera opozitare, që është Rassemblement National, e famshmja Marine Le Pen. Por nuk mund të artikulosh të Francës që kjo është lideri i opozitës. Jo, ajo nuk është lideri e atmajtë, për shembull, Jean-Luc Mélenchon-i dhe tjerë e tjerë. Dhe kesh parasysh që në Francë sot, majoranca është më e vogël se opozita. Dhe më thënë, Macroni, po qeverisë me shumicë alternative, nuk e ka shumicën absolute në asamblea. Po. Pa i vazhdojnë qeverisë pikrish, sepse forcat opozitare janë aq të kundërta me njëra tjetrën. Sa që nuk bëhen bashkë. Mund të bashkohen kundra Macronit. Sigurisht që mund të bashkohet ekstremi i djathtë me ekstremin e majtë, domethënë, sepse ndryshimi në Shqipëri, a thimi, politikarët në Europë kanë edhe pak një ndyrë politike. Po, një përgjigje të shkurtër për Dungën. Nuk kemi kontradikt. Jo, Albi thotë që vetëm që ka një platformë, një projekt është Partia Demokratike. Duka tjetër në spektrin e djathtë. Ajo çfarë mungon, unë e thash pak më parë, po përsërisë cilësimet që bëra, empir e kompleksuar pa aktivitet. Në qoftë se ta zë hapësirën grupi tjetër, qoftë edhe me flakadan, dhe ti nuk krijon dot hapësirë për veten tënde, nuk i ke përmbushur pritshmëritë për ato që pretendon. Alternativë e shkruetur dhe e thën vetëm në mitingun që i bën vetes tënde, kjo nuk është. Albi, empir dhe pa aktivitet. Po. Fjala fundit është për ty. Po. 30 sekonda.
Un jam kundra pozitivitetit në politik, por në këtë rast, në rastin e Partisë Demokratike, mua më duket sikur është shumë e zgjuar, sepse në një moment kur kundërshtarët e tu po hanë njëri tjetrin dhe Spaku po i ha të dytë, nuk ke pse të futesh në skenë të prishësh festën dhe një thonjza. Po. Domethënë, mua më duket lëvizje brillante politike, në vend që të flasësh në fishek zjarre dhe flagadan, domethënë. Të presësh momentin tënd duke bërë artikulime të qarta politike. Dhe për ta mbyllur, unë do të them që në opozicionin shqiptar sot ka vetëm një kandidat për kryeministër. Mm-hmm. Është Lulzim Basha. Okej, okay, kandidati. Shikoni, jeni okay. Një që do me thëmë panoramës të opozitë dhe shikoni nëse ka një kandidat okay. Tjetër për kryeministër. Po, kandidati, se si e këtë një shumë shkurt një fjalikëm. Sjellja e partisë zyrtare, po, që çdo parti kene dominohet nga sjellja e liderit. Mm-hmm. Atëherë ti bie me emër. Sjellja e Zotit Basha sot është si ai mësimi i Konfucit që ri pran lumit se uji sjell okay. Kufomën e armikut. Sjell kufomën e armikut në cilit ti do të marrësh hak, mm-hmm. Hakmarrje, po nuk të bën ty. Okay. Lider, kryetar, kryeminist. Zoti Gati, lider e bën ofertën e tia politike zoti. Okej. Okay. Zoti Gati, shumë faleminderit. Albi, shumë faleminderit që isha edhe tinë në këtë tryez. Biseda shumë interesante dhe për lajmin që sot, falenderoj shumë edhe një herë. Ju uroj dyve një fundjavë sa më të mbar.